Në shkolla publike të vendit ka nisur shpërndarja e librave falas në përdorim për të gjithnjënësit e sistemit arsimor 9-vjeçar. Edhe në shkollën Jeronim Derada në Tiranë prej disa ditësh nxënësit po pajisen me libra shkollor, por më të emocionuarit janë vogëlushët e klasave të para. Suksese. Një pjesë e nxënësve njihen me njëri tjetrin pasi kanë zhvilluar edhe parashkollorin së bashku, u kanë marrë edhe shumë njohuri për shkronjat dhe numrat. Kam njërë që në parë shkollor edhe kanë ardhë me moni në klasë të parë. Si ndjesh për klasën e parë? Shumë emocionuar. Jam shumë me lumtur për këtë shkollë Jeronim Derada. E kam afër shtëpis, e kam vllajn këtu në klasë 9. Ke pasur ti në parë shkollor të shkruar, të zonë diçka? Unë nuk di me lexu, po unë di vetëm me shkruar. Si ndjesh ti vllajt? I lumtur. Shokët dhe shoqet këtu? Po, shumë të dashur. Po, mos jam më i dashur. Emocionet e voglushve 6-vjeçar janë të ndërthurura edhe pak me frikën e detyrave. Bëj shumë detyra, po do jetë pak më e vështirë se parashkollori. Veçabetares që i kanë librin e tyre më të dashur, shumë janë të gëzuar edhe për mësimin e anglishtes, pasi thonë se kanë një ori të kësaj gjuhe nga interneti. Di anglisht shumë unë, që 2 vjeç. Unë shkoj në kurs anglishte, po mësoj vet anglisht. Ndërkohë që për prindrit, marrja librave falas është një ndihmë për të ulur kostot e nisjes së vitit të ri shkollor. Nisma e ministrisë për të dhënë librat falas sigurisht që ka patur rendimentin e vet dhe fëmijët edhe prindrit janë shumë të kënaqur, jo vetëm ata që janë shtresë nevojë, por edhe të gjithë të tjerët që në fund fundit ju jep një barë financiare të konsiderueshme. Në të gjithë Shqipërinë janë rreth 238.000 nxënës që përfitojnë librat falas në përdorim, por për klasat e para deri në të tretën, librat jepen çdo vit të rinj, ndërsa për klasat më të larta ato janë të ripërdorura nga nxënësit e viteve të mëparshme.